Me një solemnitet rastim rëm në salën e shkollës së mesme të mjekësisë, në organizim të Departamentit të Sportit në Universitetin e Evropës Juglindore, në kuadrë të aktiviteteve për 13 vjetorin e themelimit të këti institucionit të lartë arsimor, filloi turneu i dytë me radhë ndërkombëtar i futbolit të vogël Memoriali Arben Xhaferi. Këtë vit, në këtë manifestim sportiv, marrin pjesë përfaqësuesi e futbolit të vogël të Kosovës, reprezentacioni shqiptarëve të Maqedonisë, klubi i futbollit Shkëndija dhe ekipi Niko Qirsi Universiteti. Në ceremoninë e hapjes të këtij aktiviteti sportiv në emër të rektorit të Universitetit të Evropës Juglindore, profesor dr. Zamir Dika, foli Demush Bajrami, i cili theksoi se koha kur u themelua Universiteti i Evropës Juglindore koincidon me një periudhë dramatike thyerje shoqërore e politike në Maqedoni. Ishte viti 2001 i cili impononte dilema të mëdha për të ardhmen e Maqedonisë dhe koherencën në mes të realitetit dhe aspiratave. Duke nxjerrë në sheshin trashëgiminë kulturore dhe intelektuale të rilindjes sonë kombëtare, Zoti Arben Xhaferi formuloi dhe shpalosi fuqishëm idenë e një Maqedonie me shqiptarët element shtetë formues në të. Në frymën e ndryshimeve që ndodhen pas vitit 2001, do të pasoj edhe nevoja imanente e zyrtarizimit të arsimit lartë në gjuhën Shqipe, duke shtruar para faktorve politik, mënyrat dhe strategjisë zgjidhjes së kësaj çështjeje të rëndësishme. Ajo çka duhet theksuar dhe përsëritur vazhdimisht, ka të bëjë me mbështetjen e pakursyer të Zotit Arben Xhaferi, i cili ka qenë një nga figurat më të rëndësishme dhe më me ndikim politik në këtë kohë, duke ju bërë kështu edhe një kontribues kryesor në themelimin e Universitetit të Evropës Juglindore. Para audiencës së pranishme, miku i ngushtë dhe bashkëmendimtari doktrinës politike të Zotrit Arben Xhaferi, Zoti Faik Mustafa tha se është kënaqësi e veçantë të organizosh një manifestim kulturor, sportiv, siç është ky sotmi nga Universiteti i Evropës Juglindore që mban emrin e një figure të shquar të këtyre hapësirave, Arben Xhaferi. Është figurë që rjedh nga një familje me traditë të shëndosh kombëtare, traditë kjo që do të ndikojë në formimin e tij të gjithanshëm, arsimor, kulturor, sportiv e politik. Do të përballet me shumë sfida në jetë, duke qëndruar për herë ballë lart i gatshëm për t'u ballafaquar me të gjitha vështërsitë e jetës. Atë do ta dëshmoj me punën e tij të palodhshme si politikan, ku me tërë qenjen e u angazhua për përparimin e pozicionit të shqiptarëve kudo që jetojnë në përgjithësi, ndërsa shqiptarët në Maqedoni në veçanti. Si vizionar që ishte, me dijen e pasur që kishte, do të krijoj ethet vërteta në politikën diskriminuese të Maqedonisë, duke arritur shumë çka të lëviz nga vendnumërimi. Prania e tij në krijimin e politikës së përgjithshme do të jetë domosdoshmëri. Prandaj, vështirë do të ketë tubim me interes kombëtar, ku merreshin qëndrime të rëndësishme historike, ku ai nuk merrte pjesë me sugjerime, me propozime, me kritika, të cilat jo vetëm mripriteshin, por ishin frutëdhënëse. Ndryshe, pas hapjes solemne u zhvilluan edhe ndeshjet eliminatore. Në ndeshjen e parë u përballen ekipin Niko Qirsi Universiteti me ekipin e Shkëndijës së Tetovës, në formacionin e të cilit ishin edhe futbollistët Mohamed Huseini, Mevlan Murati, Xhelil Abdullah dhe portieri Hadis Veli. Ndeshja në fjalë përfundoi me fitoren e Nikoqirëve 6-5, ndërsa në përballjen e ditë përfaqësuese e Kosovës dhe përfaqësuese e shqiptarëve të Maqedonisë, fituese dolën reprezentacioni i shqiptarëve të Maqedonisë 3-2. Pra, në finale do të luajnë si Universiteti me reprezentacionin e shqiptarëve të Maqedonisë, ndërsa për pozitën e tretë Shkëndija e Tetovës dhe reprezentacioni i Kosovës.